është një ditë e cila ka konkluduar një fushat të mirë, të qetë për Elbasanin, mund të ketë qetë ndër fushatat në model të zhvilluar ndonjëherë. Uroj shumë që dhe dita e sotme të vazhdojë e qetë, e paqtë, ashtu siç ka shkuar e gjithë fushata dhe ashtu siç e meriton edhe qytetaria e Elbasanit. Uroj shumë që të kemi një rezultat të pranuar nga të gjitha palët, të kemi një proces zgjedhor të mirë administruar nga të gjitha komisionet dhe nga administrata zgjedhore. Uroj të gjithë qytetarëve të Elbasanit të dalin sot. Uroj shumë që të jetë një ditë e qetë e mirë dhe të kemi një votim masiv të të gjithëve. Faleminderit. Faleminderit. Ka pasur administrata zgjedhore në stadion, është administrata zgjedhore e cila po merret në pjesën e administrimit të zgjedhjeve. Kjo ishte thjesht një deklaratë tani për nxitur votuesit që të dalin të votojnë sot në Elbasan, pasi është një ditë e bukur, një ditë e paqtë dhe është një ditë në cilën gjithë qytetarët duhet japin vendimin e tyre për 4 vjeçarin e ardhshëm të bashkisë Elbasanit. Çështjet teknike janë absolutisht pjesë të administratës zgjedhore dhe besoj se edhe kemi të gjithë bindjen që do mirë administrohen nga të gjithë. Faleminderit.